Jemi rikthyer në studio tashmë për të diskutuar për një temë e cila ka shqetësuar dhe vazhdon të shqetësojë njerëzimin në tërësi, por edhe Shqipërinë në veçanti. Jemi një vend me diell 300 ditë në vit. Dhe në fakt është konsideruar shpesh vjol alternativa e energjisë diellore. Pikërisht për të kuptuar më shumë cilat janë avantazhet dhe disavantazhet, sikurse edhe sfidat që duhet të kalojmë për të prodhuar energji të tillë, kemi të ftuar zotin Kristian Sevdari, kërkues shkencor në Universitetin e Shkencave Teknike në Danimark, që në fakt është një ndër universitetet më të mirë në botë për sa i përket pikërisht kësaj teme që po trajtojmë. Mirëmëngjes Kristian. Mirëmëngjes, mirëmëngjes që jemi ne. Faleminderit për ftesën dhe mirëmëngjes. Sigur se e përmendi edhe Rudi, ne në fakt jemi një vend me shumë ditë me diell, të bekuar mund ta quajmë veten, duke marrë parasysh këtë fakt, sa është i mundur prodhimi i energjisë diellore në masë që të mund të furnizoj gati pjesën më të mirë të qytetarëve me energji elektrike. Është vërtet, edhe ka harta, tashmë shkenca i kanë nxjerrë rezultate, për shembull, të jemi me fakte, një sistem, një kilowatt pikë, që është zakonisht minimumi që instalohet, mund të prodhojë në Shqipëri diku te 1.6 megavator në vit, dhe thjesht për një relativizim që të kuptojmë këto shifra, është se një familje shqiptare në një vit kalendarik konsumon diku te 3.8 megavator, pra diku te 30% vetëm instalim të vogël fotovoltaik mund mbulohen diku te 30% e nevojave të një familje shqiptare. Por zakonisht në Shqipëri, mesatarisht kemi një instalim e 4-5 kW pik, të cilat mbulojnë tërësisht nevojat e një familje shqiptare në terma energjetik elektrike, sepse pjesa tjetër më pas, ku ndalon dhe pyetja e shumë njerëzve është, a mundemi ne të mbulojmë gjithë nevojat tona me panele diellore? Po kjo nuk është e mundur. Kjo nuk është e mundur, sepse për vetë natyrën se si është dielli, në sensin e nuk ekziston gjatë pra në orët e natës nuk kemi më diell, kështu që nuk është as e mundur të prodhosh më energji në atë periudhë. Kështu që nuk mund të prodhojmë energji në masë për të furnizuar. Po megjithatë do ishte një shërbim shumë i mirë që do na vinte në ndihmë, besoj, për kursimin apo jo. Më fal, Kristian. A nuk mund të ekzistojë një teknologji që energjinë elektrike që prodhohet gjatë ditës nga rrezet e diellit ta konservojmë në një lloj forme në një bateri të madhe dhe ta përdorim më tej gjatë momenteve që na duhet? Ne jemi një ndër vendet që e ka këtë mundësinë, e ja ka sjell vetë natyra, edhe sepse jemi, për shembull, në Europë jemi vetëm ne dhe Norvegjia që kemi sasi kaq të madhe ujmbledhëse, në sensin jo të ujit që kemi shumë, po kemi sasi ujmbledhëse që mund të rezervojmë energji. Dhe ky është kombinimi, domethënë kombinimi i perfekt i Shqipërisë, fatmirësisht po vjen, se shpresoj që po ndodh edhe në vitet e ardhshme do jetë akoma më i madh, po kombinimi midis fotovoltaikëve, energjisë erës dhe ujit është kombinimi perfekt, për shkak se ka dhe pak korelacion në sensin e energjisë diellore, energjisë erës dhe ujit. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që kur mungon energjia e diellit, është energjia e erës, dhe kur mungon energjia e erës, mund ta kompensosh me energjinë që e ke ruajtur në për hidrocentrale. Një politike gabuar që kemi bërë më përpara në Shqipëri ka qenë zhvillimi në masë i këtyre hidrocentraleve të vegjel, që nuk janë ujmbledhës, por që janë përdorin ujin kur bie shi, që është shumë shi në lumë, edhe uji është duke punë. Mirë, jemi me Kristian Sevdari, po flasim për prodhimin e energjisë diellore në Shqipëri, sa i mundur është të realizohet. Fakt, ka filluar në fakt disa tentativa, unë po shihja në një zonë të Shqipërisë. Erdi, kemi Kristianin? Jemi sërish me Kristian. Po, Kristian, ishim një shkëputje të vogël. Po, sqarojë që duhet të krijon pikat e ujit mbledhje, si quhet, ujë mbledhje? Po, bravo. Do të thotë që të kemi mundësinë e rezervimit të energjisë.
sepse më parë ne kemi ndërtuar vetëm hidrocentrale që ne i quajmë run of river, që janë thjesht përdorin energjin e ujit kur bie shi. Por ne nuk e duam vetëm kur bie shi, ne e duam që e ta mbledhim ata energjin dhe ta shfrytëzojmë në këtë sens, siç edhe ju e thatë që kur kemi energjin diellore, thjesht e ruajmë energjin e ujit dhe më pas e përdorim atë jo, kur nuk kemi mjaftueshëm. Jo, pyetja ishte kjo, a mund të ruajmë energjin diellore? Po, tani ta hym pak të shkenca ajo që merrem unë. Ne në fakt në Danimarkë kemi shpikur karikusin e makinave elektrike që është me dy drejtime dhe i përdori makinat elektrike si rezervë energjetike. Pra një familje që ka një makinë elektrike, le të themi Nissan Leaf, për shembull, mund të përdori baterinë që është diku te 60 kWh, që është më se mjaftueshme për nevoja edhe të transportit, por edhe nevoja energjetike të familjes vetë. Kjo është e ardhmja edhe për ata arsye ne kemi marrë shumë financime për këtë pjesë dhe tashmë e kemi në mënyrë komerciale e kemi aplikuar 7 vite në Danimark. Po në këtë avancime po shkojmë. Po flasim për Danimarkën në këtë rast. Sa mundur është bëhet kjo në Shqipëri? Se kjo nuk është përdorim, këtu mund të përdorim 240-in si generator. Jo, se edhe shumë njerëz e thonë të njëjtën gjë që Danimarkë, po ne kur e bëjmë në Danimarkë nuk e kemi një idenë për Danimarkën, e kemi më shumë idenë për Shqipërinë. Okej. Ok, qartë, po teknologjia do të jetë aq e lirë. Do kishte probleme, Kristian, për të vetëm arsye se jo të gjithë kanë luksin që makinën ta parkojnë, po themi te shtëpia e tyre, kështu që nuk mund të marrësh energji nga makina për shkaqe praktike, komplet praktike. Por si teknologji është shumë interesante vërtet, pra ti e përdor makinën gjatë ditës, e ke karikuar dhe në momentin që shkon në shtëpi mund të përdorësh energji nga makina jote. Shumë interesante si ide. Sa i kushtueshëm është pikërisht energjia diellore, prodhimi i saj? Po themi panelet diellore, infrastruktura e nevojshme për ta kthyer më tej në të përdorshme. Sot për sot, për projektet e reja energjetike, panelet diellore janë më të lirat e mundshme. Në kontekstin shqiptar, në që se tashmë që e kemi dhe bursën energjetike, çmimi i prodhimit të elektricitetit më të ultin dhe mundshme ne e kemi nga kaskada e Drinit, për arsye sepse është një projekt gjaj aty prej shumë vitesh dhe e prodhon energjinë elektrike me shifra goxha të ulta, edhe më të ulta se panelet fotovoltaike, po pas kaskadës së Drinit, realisht, projektet fotovoltaike prodhojnë me çmimin më të lirë. Atje ku e shohim pak sfidën me Shqipërinë, se kemi sfidën më të madhe në Shqipëri, e rrjetin energjetik. Ne sot humbasim diku te 25% të energjisë që prodhojmë. Pra, t'jemi pak edhe optimist, 25% nga humbet e energjisë. Mund nga shpikosh, Kristian, si ndodh kjo? Si humbet 25%? Kjo... E vjedhin? Kjo ndodh sepse... Eshte e gjitha, po, e vjedhin disa pjesë të Shqipërisë, edhe këto janë një prej publikimeve të mija shkencore e kanë zjerë, do më thënë, kush janë ato zonat që kanë humbje më të mëdha. Pasaj kemi humbje në rjet, për shkak të amortizimit të rjetit, kemi rjet shumë të vjetër, kemi rjet ajror, që në Europë zorë se gjenë këto kohët e fundit, pra, kur e them ajror është, në lagjet tona, akoma kemi ato rjetat e merimangave. Kjo nuk ekziston në Europë për shumë vitesh, sepse janë të gjitha në tokë, që rritë eficiencën e transmitimit e energjisë. Dhe ne detyrohemi tani që prodhojmë energji, nuk kemi keq në sensin e prodhimit të energjisë, por na humbet kaq shumë energji, edhe më pas detyrohemi që të riblejmë energjin që ne e humbasim gjatë rrugës. Dhe këtu, për shembull, fotovoltaikët janë një zgjidhje me dy dyshe, kur i thonë, sepse në një anë edhe prodhojnë energji, që ne duam të prodhojmë energji, por në anën tjetër edhe të ulin humbjet në rjet. Pse të ulin humbjet në rjet, edhe e kam fjalën për fotovoltaikët që ne instalojnë për rezidenca tona private, apo jo këto projektet e mëdha, na ulin humbjet sepse ne kemi energjin atje ku konsumohet. Pra nuk kemi nevoj që ta transmitojmë energjin nga keshi, për shembull në veri, ta si edhe në Tiranë. Kur ti e prodhon të shtëpia jote, nuk ke nevojë për ta transmetuar më. Dhe kjo të ulë rjetet, të ulë humbjet në rjet. Pra është fitim dy anës, për operatorin edhe për konsumatorin. Kristian, më falë,
Ti je i specializuar shumë mirë dhe besoj se dhe nuk e dhe një interes tashmë, je në Danimark, je në, në fakultet aty dhe nuk është se ke interes që të vish me politika marketingu për të shitë fotovoltaik. Kështu që prandaj duhet të pyes një pyetje shumë të sinqert dhe shumë thjesht. A i intereson një familje shqiptare që harxhon një sasi mesatare energji elektrike që të instaloj një panel fotovoltaik në plana fat gjatë, brenda 10 viteve, brenda 5 viteve. A i intereson që ta bëj këtë investim që në fakt në base për familjen mesatare shqiptare nuk është pak të investoj 2.000, 3.000 apo 5.000 euro për një panel të tillë? Përgjigje shumë e sinqert, fatkeqësisht intereson. Nuk? Edhe arsyeja është... Nuk i intereson. Nuk i intereson. Nuk i intereson. Okay. Jo, nuk i intereson. Pse nuk i intereson, për shkak, dhe do ta jap, jam vetëm njerëz vizionar që e kuptojnë pak më gjerë skenën që që bëjnë edhe këtë investim. Po do ta jap pak më të zgjeruar si përgjigje. Çmimi i elektricitetit në Shqipëri është i dyti mi liri në Europë pas Kosovës. Okay. Pra, që të bësh një investim fotovoltaik, edhe çmimi i elektricitetit, pra return of investment, do të jetë pak i lartë. Dhe në rastin e Shqipërisë, edhe pse kemi shumë të mirë pozicionin geografik, ekonomia e një familje shqiptare është e dobët, dhe kur shikojmë konsumin energjetik të një familje shqiptare, po të jap shifra vetëm të konsumit elektrik, një familje shqiptare konsumon 3.8 megavator, një familje daneze konsumon 11. Vetëm konsum elektrik, nuk po flasim për ngroje, që te konsumi elektrik në Shqipëri shumë herë edhe njerëzit ngrohen edhe me elektricitet, por në Danimark ne ngrohemi me diçka tjetër. Pra, jemi aq të varfër realisht si ekonomi në terma europiane apo edhe global, kur shikon konsumin energjetik dhe e kupton që shiko, është mirë të investosh në panele fotovoltaike nëse ke mundësinë ekonomike, por unë edhe e kuptoj që familjet shqiptare nuk janë në gjendje të konsumojnë të rrisin konsumin e tyre, e jo më pas të bëjnë investime kaq strategjike për të ardhmen e tyre. Por, bizneset në Shqipëri do ishte një no-brainer. Prej mendimit tim personal, do ishte një no-brainer për bizneset të kryenin investimet të tila. A ekziston, më fal, kjo është teknik, a ekziston mundësia që të kryohet një rrjet, sikur se të paktën në dijenin time mund të jem dhe gabim, por të paktën në dijenin time di që Gjermania ka krijuar një sistem që ti në qofë se prodhon energji si individ dhe ke të pritës energji ti mund të shesësh në rjetë energji. Pra ka një tregtit energjis nga individi. Te di që është një praktik që po aplikohet në tërsi. A ekziston mundësia që ta bëjmë këtë gjë në Shqipëri? Po dhe në fakt nuk kam qenë pjesë për dëmë pak mendim rreth kësajt mundësie, po kemi një kesh kuptim midis prodhuesve apo instaluesve të paneleve fotovoltaike në Shqipëri dhe si ata e kuptojnë rrjetin tregun energjetik. Tregu energjetik nuk intereson për individin. Tregu energjetik intereson më shumë si entiteti që duhet të marrë përgjegjësi. Se kjo është edhe një challenge apo një sfide panele fotovoltaike, sepse është e vështirë për të parashikuar prodhimin e tyre energjetik. Për shembull, le të themi sekond pas sekonde, ne nuk e dim sa do jetë dielli apo do kalojë një re, edhe ndoshta paneli nuk prodhon më. Dhe është shumë e rëndësishme për operatorin, si për shembull OST-n, që të ketë njohuri totale të prodhimit të energjisë elektrike në çdo sekond. Dhe arsyeja si është zgjidhur në tregun evropian është e tillë që ekzistojnë biznese që mbledhin të gjithë energjinë e individëve. Pra ti si individ nuk mundesh sepse nuk ke fuqinë apo kapacitetin për të hyrë në treg. Treget kanë një limit fuqie. Në rastin tonë e kemi 2500 kW, por në Danimark e kemi 1 MW që mund të hyrë në treg. Pra e kemi dy fishin e limitit tonë dhe vetëm nëse ke aq sasi të madhe instalimi, mund të hysh në treg dhe të thuash, ok, unë do të ashes ty me këtë çmim. Kështu mendoj unë, kështu duhet bëj unë biznes. Shqipëri do fillojmë, them, së shpejti, me këto që quen panele virtuale, në sensin që mund të bashkojnë 100 familje bashkë në mënyrë virtuale, dhe thot, ok, kam 5 kW në 100 familje, ose kam 100 kW në 100 familje dhe kam një 10 MW të madhe, dhe unë këte energji, ja shes tani operatorit, dhe i them,
këto 100 familjet e mia do të prodhojnë ty këtë X numër energjie. Koncepti kooperativ, pra. Kristian, ta bëjmë një krahasim mes rregullave dhe operimit mes Shqipërisë dhe Europës, një krahasim le ta quajmë. Po, është fix vazhdimi edhe i kësaj pjese, sepse do të thoj këtë që nëse edhe në Europë ekzistojnë këto pagesat ndaj individëve, po janë ekstrem shumë të ulta. Për shembull në Danimark, pagesa që ti jep ekstra energji rjetit apo një operatori energjetik është 10 herë më e ulët se sa çmimi që ti e blen energjinë elektrike. Dhe me pak fjalë nuk ka një feasible business model në këtë lloj biznesi. Por rregullat aty ku do ndalohesha pak dhe unë është modeli që ne po ndjekim në sensin e operimit të rjetit. A është ose eja modeli dur i operimit të rjetit? Unë kam shumë pikë pyetje për këtë gjë, për shkak se në agjendën e fundit të regulatorve të Europës, kur bëm ledhja dhe u shfaqen shifrat, ose eja është operatori më i dështuar në Europë. Tani, nuk mundet dikush t'i japi kredenciale kësaj kompanie, e dim që është kompani publike, por nuk i japim dot kredenciale që të kemi besim të kjo lloj menaxhimi i kompanisë. Dhe si që thash, thembra jone Akilit është realisht kjo kompani që ka humbje ekstrem shumë të larta. Okay. Ndoshta do ishte një mënyrë e re. Nuk ka një zgjidhje kështu, nuk ka një silver bullet kur i thon. Sigurisht, Kristian, duhet pranuar dhe kjo që ne jemi një shoqëri që kemi ardhur me plot probleme, kemi ardhur me një infrastrukturë që ka pas probleme të shumta dhe normalisht ritmi jon i zhvillimit duhet të jetë më ngadalë se shtetet përreth që thua që infrastrukturën tashmë e kanë rregulluar, kështu që ne kemi probleme në fusha të ndryshme dhe është më së normale që kjo të reflektojë. Megjithatë, ideja është a mund të zgjidhet, nuk e di nëse kemi Kristianin në linjë, na dëgjon Kristiani? Na dëgjon? Besoj na dëgjon, po. Cila do të ishte përqasja më e mirë? Kjo është ajo edhe çfarë ka vlerë tashmë, sepse është më së kuptueshme që Shqipëria has problematika në fusha të ndryshme. Por ideja është, cili do të ishte orientimi më i mirë që mund të kemi ne në parim, e cili mund të shërbej edhe institucionit, edhe shtetit, por edhe individit. Pra, a mund të kemi një përqasje me energji diellore, a duhet të kemi një kombinim të trejave që thua, dhe nëse arrim të krijojmë një kombinim të trejave, cili do të jetë rezultati për ne? A do të kemi një mbase një energji elektrike akoma më të lirë se ajo që kishim, apo do të jemi një shtetës që shesim kundrejt fqinjve tanë, po themi? Unë, në fakt, jam duke punuar me OST-n, një koleg nga Universiteti Gjenevës, edhe ai është një shqiptar i Kosovës, dhe Kostin, që është OST-ja e Kosovës, për të i dhënë përgjigje kësaj pyetje. Së shpejti do të japim një rezultat i bazuar në le të themi të vetmet software që ekzistojnë dhe janë pronë e universitetit ku unë jam pjesë. Dhe do të jetë, jemi shumë optimist, sidomos të dyja ose tëtë janë shumë optimiste që do të kemi rezultate shumë mira, por, si thon pak me nuhati e kësaj pune, para se të japë ato rezultate, ndoshta në 2-3 muaj nga investigimi, mendimi im është që ne jemi në pozicion ekstrem shumë të mirë për avancimin e energjisë së erës dhe të diellit. Okay, për shkak se energjin, po, ka studime, universiteti ku jam unë ka bërë hartën e energjisë së erës për Shqipërinë, nuk jemi vend i keq për energji ere, jemi përsëri vend me potencial. Energjia e diellit është gjaje e Kristian, kam dëgjuar kam dëgjuar disa specialistë që thonë që nuk ka Shqipëria erë shumë të fortë për të pasur. E kanë gabim. Po nuk ka specialist në Shqipëri. Okay. Nuk vjen keq, se asu nuk e quaj vetën specialist. Nuk ka për energjinë e erës, nuk ka jo. Se un jap edhe lëndën e integrimit të energjisë së erës në vendin që ka shpikur energjinë e erës dhe ndonjëherë më dalin specialist përballë, por nuk e kuptoj nga dolën ta specialist, nuk kanë Shqipëri specialist. Okay. Un jam
pjesë e disa kompanive që kam jam munduar të jap investigime për energjinë e erës në Shqipëri. Dhe duhet të vinë gjithmonë nga shteti i Danimarkës, sepse është i vetmi institucion që është Universiteti Teknik i Danimarkës, që ka bërë, dhe është në tërë botën, nuk është vetëm për Shqipërinë kjo, është në bashkëpunim me Bankën World Bankun, me Bankën Botërore, që ka bërë investigimin e energjisë e erës në tërë botën. Dhe është i vetmi resurs, sepse ne nuk kemi as resurse në Shqipëri, është një tjetër problem në sensin e ne nuk kemi matje. Pra, praktikisht, këto që na thua ti si këshilla janë ajo, ato çfarë mund të prodhoj elita profesionale botërore. Ju jeni me sa di dhe fakulteti më i mirë, universiteti më i mirë në botë për sa i përket këtyre kërkimeve. Është pak rastësi, ose jo, po vetëm javën e kaluar është shpallur çmimi për Universitetin Teknik Danimarkës, si Universiteti Teknik më i mirë në Europë, sepse vetëm në Europë janë rankuar universitetet teknike. Dhe në vënd dytë ishte TU Delft, që është nga Netherlands, edhe më pas ishte teknikumi i Minihut nga Gjermania. Okej, okay. Pra, përmbledhje, Kristian, erë, ujë edhe diellë, mjaftojnë që ne t'i kombinojmë këto gjëra, që t'kemi energji edhe për veten tonë, edhe për të shitur për rreth, apo jo? Për veten tonë dhe një tjetër lajm shumë i mirë në fakt është pjesëmarrja apo angazhimi i Elia Grid International, që është një grup i pjesove gjermane, holandeze, belge, që po ndihmon Shqipërinë dhe Kosovën për të integruar rjetin ton energjetik dhe tregun ton energjetik me Europën, pra me EU 27-ën. Dhe kjo do ishte bumi, mendoj unë, i zhvillimit energjetik në vëndet tona Shqipëri dhe Kosovë, sepse na jep mundësin që jo vetëm të shesim në tregun ton lokal, Shqipëri Kosovë, por edhe në të shesim edhe në tregun europian. Kristian, nga goja jo dhe në vesh zotit, themi këtu në Shqipërinë, shpresojmë që të ndodhi kështu, ne të falenderojmë shumë që ishe këtu, besoj se ishin informacion me vlerë për gjithë ata që na dëgjuan, shpresoj që të rikemi në studio për të na thënë dhe rezultatin konkret të studimit që do të keni pas 2 apo 3 muaj, sikur se the. Të urojmë shumë suksese dhe shumë komplimente që je në universitetin më të mirë në Europë dhe je edhe profesor, je mësim aty. Komplimente, Kristian, dhe urojmë gjithë mirat.